Me Adil Abanin e cila do të na sqarojë të gjitha pasojat e ciklonit dhe fundja çfarë është ky ciklon. Adil, përshëndes. Përshëndetje. Unë thash pak më shumë që pak më parë që pritet kemi një ciklon. Çfarë do të thotë kjo dhe sa mund preket vendi ynë? Në fakt është duke u zhvilluar një stuhi tropikale midis Maltës dhe brigjeve të Afrikës Veriore, por dhe pritet që kjo stuhi të vijojë të zhvillohet duke prekur brigjet e Italisë jugore dhe mbetemi në periferitë të saj, duke qenë se kalon në jug të Italisë dhe prek dhe jugun e Greqisë. Pendion do të mbetet në jug të kësaj stuhie tropikale, prekemi shumë pak duke sjell rebeshe afatshkur trashiu mbrëmjen pasdites dhe mbrëmjen e ditës së enjte. Do të kemi dhe forcim të erës në brigjet e detit jon, por nuk parashikohet që shpejtësia e erës të tejkalojë 45-50 km/h. Ndërsa për sa i përket brigjeve të Italisë jugore dhe Greqisë, do të kemi stuhi të fortë aere, rrebeshje shiu shira të rrëmbyshëm, por që për fat të mirë territori shqiptar mbetet në periferi të kësaj stuhie dhe nuk prekemi. E thënë ndryshe, çfarë do të ndodhë pra në ose si do të ndikoj në motë, si do të ndikoj tek ne, çfarë do të sjellë? Si do të jenë ditët? Po, tek ne kjo stuhi do të sjelli, duke filluar që nga mëngjesi i ditës së enjte, prezencë të vranësirave dhe duke filluar nga mesdita dhe në vijim, zhvillim të mëtejshëm të vranësirave dhe rrebeshje afatshkurt trashiu në territor. Pritet që të kemi dhe rënje të ndjeshme të temperaturave krahasuar me ditën e sotme, duke qenë se sot presim vlera termike 36-37 gradë Celsius. Nesër presim një rënje me të paktën 5 gradë, ku vlerat maksimale do të zbresin në 32 gradë Celsius në zonat më të nxehta të territorit shqiptar. Kjo do të bëjë që edhe ditët pasuese, duke filluar nga e premtja dhe në vijim, të kemi motë më të freskët krahasuar me këtë fillim javë, ku nuk priten temperatura më të larta se 33 gradë Celsius. Edhe pse do të kemi gjatë ditës së premte përmirësim të ndjeshëm të kushteve të moti, duke na rikthyer thellimet në zonat bregdetare, ndërsa rreshjet do të jenë në sasi shumë të pakët dhe të fokusuara në zonat malore, gjatë orëve të pasdites, e shtuna e diela dhe në vijim presim sërish motë të kthjellët, por temperaturat do të mbeten disi më të freskëta krahasuar me këtë javë. Dhe fundjava si pasoja, sa që ju përmëndë dhe analizuat, nuk do tjetë në temperaturat të cilat janë pra optimale ndështë për të bërë plazh? Në fakt, temperaturat do të vjojnë të mbeten shumë të larta se vlerat normale klimatike, 4 apo 5 gradë Celsius, për ata që janë të guxim që mund të shkojnë në plazh, pasi 34 gradë Celsius, 33-34 është mëse e favorshme, por që varet. E kuptoj, ndërko, më jep një pra shikim do shta edhe përsa i përket javës, ose qëfar do të ndodhë, pra javës së re, pas të djelës, dhe qëfar do të ndodhë me gjithë shtatorin, vjojmë tjemi të kato lajmet e mira, se temperatura do t'jenë të larta dhe të favorshme për të shfrytzuar për turizëm? Në fakt, presim që dhjetëdicën e fundit të muajt shtator dhe java që vjen të nasjeli motë më të freskët, pavarësisht se do të kemi munges të reshjeve dhe kryesisht motë të kthjellët, temperatura do t'jenë më të freskëta, pasi vlerat e mëngjesit në zonat malore do të zbresin në 9 apo 10 gradë Celsius, ndërsa maksimume parashikojnë rreth vlerës 29-30 gradë Celsius. Qëse dhjetëdicën e fundit i shtatorit do të na sjellë temperatura më afër vlerave normale klimatike, ndërsa për sa i përket rreshjeve do të jenë sasi shumë të pakët dhe mund të themi që shtatori ka qenë një muaj i thatë. Po, dhe për ta mbyllur dhe për shuar edhe kuriozitetin, ju e përmendët se çfarë do të shkaktojë ose kë vende do të prek ky ciklon i madh, a mund të ketë pasoja, parashikohet që të lërë pasoja? Jo për Shqipërinë. Po, duke qenë se shpejtësia e erës do të jetë shumë e lartë dhe priten në shira të rrëmbyshëm, sidomos në Sicili, në Palermo, priten që të kemi rreshje me intensitet shumë të lartë, po ashtu dhe në jug të Greqisë, sigurisht që pritet të ketë edhe pasoja, duke qenë se theksuam që era do të jetë shumë e fortë. Shpresojmë që të mos ndodhë deri në 200 km/h, thonë informacionet. Po, po, në det të hapur, sidomos në mesdhe, në det të hapur, shpejtësia e erës parashikohet të jetë edhe 200 km/h. Faleminderit, Adiola. Sigurisht të përgjithsa ke sjellë në vëmendje, lajmi i mirë është për Shqipërinë, por kur fqinjet kanë probleme, ne jemi të fokusuar dhe atje. Ndërkohë do të jemi në kontakt nga fillimi i javës për të parë ndoshta të tjera detaje. Të uroj një ditë të mbarë. Patjetër.
Patjetër, faleminderit juve.